Bashkimit Evropian përfshir Bild, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka depozituar ditën e hënë një kërkesë për mocion me debat sa i takon lidhjeve të politikës me Krimin. Në legjislaturën parlamentare 2013-2017, grupi ynë parlamentar denoncoi me forcë individ me rekorde kriminale, të cilët me mbështetjen e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe Partisë Socialiste, ja kishin dalë të penetronin në nivelet më të larta drejtuese të shtetit, duke u zgjedhur deputet të Kuvendit të Shqipërisë apo kryetar bashkie në bashki të rëndësishme të vendit. Si rezultat i atij qëndrimi të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, edhe pse në mënyrë të vijushme, një lloj siç bën sot, Edi Rama e konsideronte një balt denoncimet tona ndaj Shqipërisë apo shqiptarëve, Kuvendi miratoi ligjin që garantonte, një ligj unik në botë, që garantonte integritetin për personat që zgjidheshin, emroheshin apo ushtronin funksione publike, i cili sigurisht kishte si qëllim ndërprerjen e mandateve që kishin fituar deputet apo kryetar bashkie nga pishina e preferuar Edi Ramës, që ishin personat me rekorde të rënda kriminale, duke i pamundësuar këtyre të fundit që të zgjidheshin apo të emroheshin në funksione publike në të ardhmen. Gjithë mbani mend që eksaktësisht një lloj si sot, Edi Rama talleshe me denoncimet e opozitës apo të mediave ndërkombëtare, madje në një rast tha se mezi po priste hyrjen në fuqi të ligjit për të identifikuar si kriminal apo të dënuar, sepse sipas tij opozita gënjente, e mbani mend famozin Elvis Roshi, ish-kryetarin e bashkisë Kavajës. E vërteta aso kohë, por edhe sot, është që po, Edi Rama kishte hapur dyert e institucioneve për persona me rekorde të rënda kriminale. Ishin afërsisht 600 funksionar publik gjatë periudhës 2016-2023, që u detyruan të largoheshin nga funksionet e larta publike për shkak se ishin subjekt të ligjit të dekriminalizimit, ose thënë me fjalë të thjeshta, në të shkuarën e tyre përpara se të merrnin funksione publike, rezultonin të ishin dënuar si trafikant droge, trafikant qenies njerëzore, persona që kishin kryer vrasje apo për vepra të tjera të rënda, përfshir edhe individ që së fundmi janë cilësuar jo nga opozita, as nga Raj 3, as nga Bild, por nga prokuria e posaçme shqiptare si drejtues të grupeve të strukturuara kriminale. Mbështetja që individët me rekorde kriminale i japin kandidatëve apo partive politike, sigurisht që nuk ka ardhur asnjëherë falas. Kontrata e Edi Ramës me Krimin dikton detyrimin e funksionarëve që zgjidhen apo emrohen në funksione publike që më pas të krijojnë lehtësira për kompanitë e këtyre individëve apo familjarëve të tyre për të përfituar tendera publik, koncesione, leje, licenca apo favorizime të ndryshme nga paratë dhe pasuritë e taksapaguesve shqiptar. Shembulli më domethënës për këtë është një drejtues i një organizate kriminale, edhe aso kohë Edi Rama bërtiste me të madhe që opozita gënjente, media ndërkombëtare gënjenin, ku ne akuzonim shtetasin Plum Gjoka si drejtues një grupit strukturuar kriminal, që ishte drejtues gjithashtu i shtabit elektoral të Partisë Socialiste në bashkinë e Shkodrës, por e vërteta dolin dritë pas hetimeve të spakut, ku ky person rezultonte eksaktësisht ashtu siç opozita kishte deklaruar, drejtues i një grupi strukturuar kriminal, përfshirë në krime të rënda kundër jetës, duke urdhëruar apo porositur vrasje të qytetarëve shqiptarë.